Ditën e njëjtën, presidenca reagoi kundër investigimit të shqiptarja.com mbi skandalin e dhënjes së nënshtetësisë nga Ilir Meta, duke pretenduar se përfituesit e nënshtetësisë me procedurë të jashtëzakonshme dhe pa plotësuar kushtet ligjore janë familjarët e dëshmorëve të UÇK-s dhe artistët dhe intelektualët e spikatur shqiptar në Kosovë, Maqedoninë e Veriut e diaspor. Por në vijim të investigimit, rezulton se vetëm një pjesë shumë e vogël e listës me 382 emra janë vërtet intelektual, njerëz të respektuar, artistë dhe familjarë të dëshmorëve të cilët e meritojnë nënshtetësinë edhe duke shmangur procedurën e zakonshme, e cila kërkon rreth një vit kohë. Ndërkaq, pjesa tjetër janë njerëz të lidhur me histori korrupsioni dhe skandale të ndryshme kryesisht nga Kosova, të cilëve u është gjendur Ilir Meta duke u hapur rrugën të marrin një pasaportë shqiptare dhe të lëvizin pa viza brenda Bashkimit Evropian. Ditën e djeshme publikuan një listë me personazhe të dyshimt që janë pajisur me nënshtetësi nga Ilir Meta në emër të interesit kombëtar, ndërsa sot po sjellim emra të tjerë, pjesë e qokave të presidentit dhe muzikës Tallava. Mes 382 emrave që presidenti Ilir Meta u ka dhënë nënshtetësinë shqiptare pa plotësuar kushtet dhe zbatuar protokollet e sigurisë me pretendimin se janë asetet e kombit, janë intelektual të shuar dhe familjar dëshmorësh, rezulton për shembull nusja e re ruse e Ylli Pangos, ish ministër i kulturës së Sali Berishës. Ajo është Marina Gjuri Pango, për të cilën Meta është vënë në lëvizje duke shmangur procedurën e rregullt në dhënien e shtetësisë. Pjesë e listës është edhe Maria Vjaçaslav Pacolli Shishkova, nusja e Bexhet Pacollit, ish presidenti i Kosovës, biznesmen dhe kryetar i partisë Alianca Kosova e Re. Zonja në fjalë nuk plotësonte kushtet ligjore për fitimin e shtetësisë, ndaj Meta e ka futur në kategorinë e asetit kombëtar, duke i dhënë shtetësinë shqiptare pa procedura. Në të njëjtën formë, shtetësinë shqiptare e ka marrë nga Ilir Meta edhe Rejhan Vuniq, e cila shoqëron Bexhet Pacollin në përbot. Për merita të veçanta dhe si eronj, janë pajisur me nënshtetësi nga Ilir Meta edhe disa persona të cilët në fakt rezultojnë këngëtar dasmash dhe të rrymës së njohur Tallava. Ata janë Kujtim Aliu, Imer Rama, Naim Abazi, i cili është edhe bashorti i Mihrie Brajës, Shkumbin Kryeziu, Astrit Lekaj, Bekim Kryeziu, Fatmir Muja, autor këngësh e të tjerë. Duke përdorur në mënyrë abuzive pikën 7 të nenit 9 të ligjit për shtetësinë, e cila parashikon dhënien e shtetësisë pa kushte dhe duke anashkaluar procedurat në raste shumë të veçanta dhe vetëm kur Shqipëria ka një interes kombëtar, Ilir Meta u ka dhënë shtetësinë edhe shefit e eskortës Ramusha Radinaj, Arif Ahmed Xhekaj, nusës së djalit të ministrit të infrastrukturës Pal Lekaj, Doruntina Lekaj, një praktikanteje tek Ministria e Infrastrukturës, Gentiana Mushica, studentes Valza Kastrati dhe gjyqtares Emina Salihi. Në emër të interesit kombëtar, Meta i ka dhënë nënshtetësinë shqiptare pa plotësuar kriteret edhe modeles. Shumica socialiste në kuvend ka tentuar ta miratojë një liq. Pilotit Veton Bresnica, një specialisteje në ministri, Lea Shllaku, përfaqësuesi të një OEQ-je Lorik Muçaj, tatimores Anita Nikshiqi, kryetari të shoqatës së transportit rrugor, Rushdi Kurtishaj, e të tjerë. Duke parë këtë abuzim masiv dhe kthimin e presidencës në fabrik qokash me nënshtetësinë, Kuvendi i Shqipërisë miratoi para disa muaj një ligj të ri për nënshtetësinë, duke forcuar kriteret dhe duke i kaluar ministrisë mundësinë për dhënien e shtetësisë për interes kombëtar apo interes në fushën e arsimit, shkencës, artit, kulturës, ekonomisë dhe sportit. Ligji i ri u miratua në korrik të vitit 2020, por u kundërshtua ashpër nga Ilir Meta pikërisht nga heqja e kompetencës për të dhënë shtetësi në formë qokash dhe e ktheu për rishqyrtim në muajin gusht. Kuvendi e miratoi edhe njëherë ligjin pas një ndryshimi në fund të muajit shtator të vitit 2020, i cili tashmë ka hyrë në fuqi duke i dhënë fund historisë së skandalit me nënshtetësinë. Por si në ligjin e ri, kështu edhe në ligjin e vjetër, në çdo rast shtetësia shqiptare mund të fitohet nga shtetasi juaj edhe kur nuk i plotëson kriteret, kur nuk përbën kërcënim sigurinë kombëtare dhe pikërisht këtë kontroll mbi sigurinë. Presidenti e ka injoruar si në rastin e futbollistit ganez të klubit Tirana, Josef Kubina, që ka fituar në shtetësinë shqiptare nga Ilir Meta me një procedurë që ka zgjatur vetëm 8 orë.